kemi edhe Kristaq Thanon nga vendi ngjarjes. Përshëndetje Thano, si paraqitet situata, ka ndonjë përmirësim apo punohet për shuarjen e vatrave të zjarrit nga ajri pas mbritjes së dy avionëve nga Greqia? Përshëndetje, tani që ne po flasim live, vjen helikopteri edhe një herë, i kthehet dytë herë të zjarrit. Nase jeni duke ndjekur helikopterin, po shkon në vatën e zjarrit. Këtu jemi këtu pikrisht në Pishporo. Është një zjarr mjaft i fuqishëm. Kanë ardhur 3 herë, kanë ardhur 12 helikopter për të fikur zjarrin dhe kanë bërë fare përmirësimi, por zjarri është mjaft i rrusëm. Kjo është kaktuar edhe nga era që ka rreth 2-3 orë që po frynë me shpejtësi, pra duke prapur edhe zjarrin në perimetrat e tjera. Pra tani në moment që flasim kemi përsëri me zjarr fikse që po përleshen me zjarrin, duke rrezikuar edhe jetën e tyre, sepse zjarri domosdoshmë është shumë i vështirë për ta fikur për arsye të terrenit. Pra vetëm ndërhyrja e avionit që helikopterëve nga Greqia po bën të mundur fikën e disa vatra të zjarrit të cilat të helikopterëve, rasti më të qojmë kështu, për të fikur zjarrin. Ndërkohë, ky është momenti që operatorin agron Lupi po xhiron pamjet. Po i shohim pamjet. Ndërkohë Thano, situata është po e rënd, siç është në Darzez, është edhe në zonën e Pishporos. Atëherë mund të themi se situata fillimisht ka qenë e vështirë, ka qenë në Darzez, gjithë në orët e mbrëmjes, por sot mjetet e fikse ka filluar më njëherë punën, duke u kthyer dhe është përmirësuar disi vatat e zjarrit. Por tani vatat e zjarrit ka kaluar nga Darzeza në pyllin e Pishporos. Pra duke pasur një rrezikshmëri të madhe, kjo siç e thamë pak më parë, nga rrezikshmëria e erës fort që fryn dhe shpërndan dhe krijon vatat e tjera. Por thamë se helikopterët e grekë që kanë ardhur për të plotësuar zjarrin, themë se po bën një punë. Një punë të cilat kanë bërë të mundur disa fikën e zjarit, disa vatrave të rezikshme të cilat janë përhapur gjithësisht në pullin me pishat Pishporos. Pra, në Pishporo ku ju ndodhen e aktualisht situata është më alarmante se sa në zonën e Darzezës, pavarësi se janë shumë pra njëra tjetërës, dhe pyetja tjetër është, a janë të mjaftueshme vetëm këto dy helikopterë? Aktualisht është... Po, besoj se janë, por është një gjë sepse helikopterët kur frizohen me ujë shkojnë diku largë dhe vënohen rreth mikdysën more, vënohen për të ardhur sërish për të bërë pikën e zjarrit. Pra kjo është pjesë kryesore, po ardhja e tyre tregon se është një favor për pikën e zjarrit. Ndërkohë sa mendohet se mund të jenë dëmet deri tani të shkaktuara, sa hektarë në total? Nuk ka eksaktisht një nga burimi zyrtare, po thuhet që ka rreth 800 hektar tokë pyll përfshirë nga flakët dhe janë dëmtuar. Pra bëhet fjalë për këtë masiv pyjor me pisha i cili është me dekada i mbjell. Po, është shumë vjeçare me pisha shekullore. Tani shikojmë që zjarri përsëri këtu në Pishporo ka nisur përsëri me vrull, për nisë përsëri do më të në era, është era ajo që i shkakton dhe gjithë të vështësi të ndryrës e zjarë fikseve, por shikojmë që po vinë rotull edhe helikopterët për të shuar zjarën, por dhe i tani do më të në zjarë vazhdojnë në vatat e tjera zjarë, sepse është era që i shkakton. Faleminderit Thano, ndërkohë që do të vijojmë edhe me pamjet që ju po na përcillni drejt për së drejti nga zona e Pishporos në vijën breg detare të Semanit në Fjerku, si shikohet dhe nga këto pamje me dronë të siguruara nga Report Televizion, shikohet pra dëmet janë të konsiderueshme në masivin pyor me pisha, pra në zonën e Pishporos, por ngjitur me të është padyshim edhe zona gjithashtu, pra edhe zona tjetër e Darzezës. Duhet të theksuar gjithashtu se kjo është një zonë e cila ka pra edhe pishat cilat janë mbjell prej vitesh dhe për her të parë ka pasur për masat të tila
të këti niveli të rënje së zjarit në vijen bregdetare të Semanit, një zonë e virgjër në faktë, si zona e Darzezës, ashtu edhe e Pishporos, në bregdetin e Semanit në Fier. Janë vërtet pamje mjaft të rënda. Por mëngjesin e sotëm, dy helikopter të forcave pra greke kanë britur në ndim të autoriteteve shqiptare, pikërisht në zonën e Darzezës dhe në zonën e Pishporos, ku si që shpre dhe kolegu ynë Kristaq Thano, besoj se këta dy helikopter mund t'jenë të mjaftueshëm pasi janë duke punuar pa pushime orë të tëra për të neutralizuar dhe për të vënë nën kontrol flakët. Të janë pamit e drejt për drejta nga zona e Pishporos në bregdetin e Fierit, që Report Televizion po përcjell në përmjet kolegve tanë në Seman, si që shikohet, pra avion beteja e dy avionve të cilët vijojnë pra në përpjekjet e tyre nga ajri për të shuar dhe për të vënë nën kontrol flakët të cilët pra ndodhe në këto momente. Prej 7 ditësh në fakt flakët kanë përfshirë vim bregdetare pyore me pisha më së shumti patjetër të Darzezës dhe Pishporos dhe ardhja dhe mbritja e dy avionve nga ajri, nga autoritetet helene, pra po bëhen të gjitha përpjekjet për vënje nën kontrol të tyre. Kujtojmë që ky është një ndër zjarrit më masiv që ka prekur vendin tonë gjatë këtij viti, edhe pse gjatë sezonit veror ne patëm disa raste të zjarreve edhe në zonën e Fierit, sidomos në zonën e Cakranit, po kështu edhe në Vlorë kemi pasur raste, por ky mund të konsiderohet një nga zjarret më të mëdhenj dhe që prej 7 ditësh vijon pra flakët të mbajnë të mbërthyer zonën vijnë bregdetare të Semanit në dy prej masiveve me pisha që si të shikohet pra zjarri ka bërë kërdin në këtë zonë flakët të cilat kanë djegur çdo gjë nga këto pamje që janë vërtet shumë të rënda dhe që urojmë sa më shpejt të vihet nën kontroll pas ardhjes në fakt edhe të dy avionve nga autoritetet greke për t'i ardhur në ndim autoriteteve shqiptare, ku duhet theksuar se prej ditësh autoritetet shqiptare janë në terren përsa i përket grupit zjarfikësve, por kjo është e pamundur për shkak edhe të situatës së krijuar, për shkak se Erach nuk i favorizon forcat tona zjarfikse që të bëjnë të mundur edhe neutralizimin dhe shuarjen e flakëve, por kuptohet edhe terreni, pra është i vështirë dhe vetmja mënyrë për të vënë nën kontroll flakët në këtë zonë pyore me pisha në vijin bregdetare të Semanit në Fier janë padyshim avionët, ata të cilët ndoshta gjatë ditës së sotme mund të harrijnë pra të vënë nën kontroll edhe flakët, ku duhet të theksuar se ndoshta pra gjatë ditës sotme apo ndoshta nesër urojmë sa më shpejt nga ora në orë të vijë gjithçka nën kontroll për këtë pasuri kontare që ne kemi në zonën e Semanit në vijin bregdetare të Semanit në Fier. Mirë, ne do ndjekim her pas here në fakt situatën nga via bregdetare e Semanit në dy zonat e saj, në Darzez dhe në Pishtporo, me pamje tona të drejt për drejta dhe me nga informacione tona nga terenit të cilat po i ndjek nga afër, kolegu ynë atje Kristaq Thano, ku po bëhen dhe po vjojnë përpjekjet edhe të ndimës palës greke me dy avionët e saj që ka nisur punën pra gjatë mëngjesit të sotëm.